Me rastin e muajit të bekuar të Ramazanit, organizata humanitare Dora e Rinis ka realizuar shpërndarjen e 100 pakove ushqimore për familjet në nevojë. Kjo nismë bamirësie vjen në kuadër të aktiviteteve të shumta që organizata zhvillon gjatë Ramazanit, duke dëshmuar përkushtimin dhe solidaritetin e vazhdueshëm ndaj stresave më të ndjeshmit të shoqërisë. Prej 10 vitesh, Dora e Rinis është në shërbim të skamnorëve, duke u bërë një mbështetje e rëndësishme për shumë familje që përballen me vështirësi ekonomike, tha në deklaratën e sotme për media kryetari i organizatës humanitare Dora e Rinis, Hasan Ibrahimi. 10 vite bashkë, 10 vite bamirësi, 10 vite dashuri mes neve dhe njerëzve që kanë kërkuar lëmosh nga ne. Gjithashtu ne kemi sot një mega aksion ku do shpërndajmë mbi 100 pako ushqimore e më shumë, ku vlera e pakove është 43 euro, afër 4.300 euro është një person anonim nga qyteti i Gosivarit, i cili nuk do të prononcohet për kamerat, do të ngelet anonim. Gjithashtu edhe një nga fshati Forin, i cili jeton dhe vepron në Zvicër. Gjithashtu vlen të theksohet që do kemi shumë aktivitete humanitare gjatë ditëve në vijim. Nuk ngelet gjë tjetër veç që ju them faleminderit e Zoti ju shpërblef me gjithë të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër. Ibrahimi tha se përmes aktiviteteve të ndryshme humanitare, shpërndarjes së ndihmave ushqimore dhe angazhimeve vullnetare, organizata synon të lehtësojë banën e përditshme të familjeve në nevojë dhe të përçojë mesazhin e solidaritetit, mëshirës dhe bashkimit. Ai thekson se nevojat mbeten të mëdha dhe bën thirrje për bashkëpunim me mbështetje nga të gjithë ata që kanë mundësi të kontribuojnë në mënyrë që të vazhdojnë misionet e tyre humane dhe në të ardhmen.